Agjencia e mbikëqyrjes policore ka arrestuar në flagrancë 2 punonjës policie dhe një tjetër është pezulluar nga detyra. Sipas njoftimit zyrtar, theksohet se në pranga ka rënë një 57 vjeçar me detyrë shefi i zyrës së inspektim parandalimit në drejtorinë e shërbimit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit në Bashkinë Korçë, i dyshuar për drejtimi i automjetit në mënyrë të parregullt dhe largimi nga vendi i aksidentit, ndërsa në Tiranë është arrestuar në flagrancë punonjësi i policisë inspektor 24 vjeç me detyrë oficer i patrullës së përgjithshme në Komisariatin e Policisë nr. 4 në Tiranë, i dyshuar për kryerjen e veprave penale për ndjekja dhe dëmtime të tjera me dashje. Në Elbasan, Agjencia e mbikëqyrjes policore ka ekzekutuar vendimin e gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Elbasan, e cila ka caktuar masën e sigurimit personal me karakter ndalues, pezullimi i ushtrimit të një detyre a shërbimi publik ndaj punonjësit të policisë inspektor 54 vjeç, me detyrë trup shërbimi pranë Komisariatit të Qarkullimit Rrugor në Elbasan, i dyshuar për kryerjen e veprës penale, shpërdorimi i detyrës.